Vazhdojmë me 8 kandidatët e rinj që do të jenë pjesë e garës për të fituar premion e madhe prej 50.000 euro. Le t'i prezantojmë kandidatët. Fatmir Hoti, Junik. Fatbardha Zenullahu, Shkup. Isa Govori, Prishtinë. Ardian Sejdiu, Kumanovë. Burim Skënderi, Prizren. Xhemil Abazi, Shkup. Agron Maloku, Prishtinë. Gjergji Robo, Korçë. Ju uroj mirëseardhjen, të dashur miq. Më vjen mirë që e ndiqni dhe bëheni pjesë e show kuicit më të famshëm në botë. Kush do të bëhet? Milioner! Bravo! Veçse duhet të kuptojmë që nga 8 kandidatët vetëm njëri do të jetë pjesë e lojës në vazhdim. Dhe për këtë kemi gati lojën për gishtin më të shpejtë. Ju do t'i përgjigjeni pyetjes saktë dhe natyrisht më i shpejti do të ketë fatin për të qenë përballë për të vazhduar lojën. Atëherë ju lutem regjia. Po më i shpejti kush është? Gjergji Robo! Mirë se erdhe, mirë se erdhe, më vjen mirë, më vjen mirë dashur. Je i gati, e ke emocionin për të vazhduar garën? Urdhëro.